sot që kishte një rikonfirmim tjetër nga një shkallë tjetër e drejtësisë, vazhdoni të besoni që është e gjitha e dirigjuar dhe e rikorrigjuar nga kryeministri i vendit dhe majoranca socialiste? Sot përpara unë nuk pëlqej që ti referohem as një proces jetëdor. U gjenda përpara një situate krejt të pabesueshme. Nuk shikoja trupin gjykus. Ishte një tog forcash speciale. Përballë meje në krah kisha ambasadorin e Republikës së Greqisë me bashkëpunëtorët e saj dhe familjen e zotit Beleri, nga krahu tjetër ishin gazetar. Ne nuk e kuptonim. Nuk e di se për cilin kriminal kishte ardhur toga e forcave speciale. Nuk shikonim. Kisha një mur punonjës të forcave speciale me një gjatësi 2 metra e sipër. Keni fjalën për masat e shtuara të sigurisë në seancën pra, e sotme. Me të gjitha format, me të gjitha mënyrat, përpiqet që t'i jepet një dimension i cili nuk ekziston. Sikur po dënohej kriminali më i madh, terroristi më i madh i kohrave në Shqipëri. Megjithatë, zoti Beleri nuk u duk ka ishi tronditur, gati i ndërgjeshëm që do të kishte një rikonfirmim. Po, vaj hallit, nëse Beleri dhe ne të tjerë do trembeshim nga prania e tyre, po kjo po bëhet për opinionin dhe natyrisht për të krijuar përshtypjet që regjimi autoritar kërkon dhe për të dhënë një mësim të gjithë atyre që guxojnë e përsëris të ngrën 7 dhe z ndaj autokratit.